Në Shkodër thua se si janë rrë 250 personat strehuar nga tërmeti kërësish në objektet private si në Velipoj dhe në shkodrë, por ende nuk ka një shifër zyrtare nga prefektura shkodrës se sa është numri tyre i sistemuar dhe se si dhe sa është numri në zënzve cilet frekventojnë në shkodrat e shkodrës. Në një mbledhje të disa ditve me parë të thirur nga prefekti Qesk Midhja, me drejtusit e bashkive të qarku Shkoder, një herës dhe sekretari i mërgjensave civile në Shkoder, nuk dha një shifër se sa janë personat e strehuar në Shkoder. Nga nga tjetër, bashkia Shkodrës ka ofruar për mes shkresave zyrtare, strehimin, ushimin, shërbimin mjekësor dhe shërbime tjera si shkolla, kopshë dhe qerdhe për 250 persona. Dërsa, dëritani, asin nuk është futur në këta ambjendet sigururën nga bashkia Shkoder. Nga nga tjetër, as prefekturë dhe as zyra arsimore, por as shërbime tjera nuk japin shifrë shifra se sa është numri i personave për cilët kujdesemi. Nga ana tjetër fal bamirësve të ndryshëm të cilët kanë hapur dyert si në Velipoj, ku aktualisht strehohen rreth 80 persona dhe rreth 16 fëmijë në Shkodër në një hotel dhe një hostel dhe rreth 60 persona në Bashkinë e Vau të Des rreth 60 persona, ndërsa edhe disa persona të tjerë të këtë afërmi të tyre dhe familjarët. Dhe shifra shkon në 250. Shifra gjo e cila deri tani nuk është bërë publike nga asnjë institucion, por janë shifra të marra në terren nga mediat. Nga ana tjetër ka një sensibilizim të madh Dhe të qytetarëve të ndryshëm për të ardhur në ndihmë dhe për të ofruar shërbime këtyre personave të prekur nga tërmeti që tashmë kanë mbetur pa shtëpitë e tyre.